ishë moderatorja e radiotelevizionit 21 Mirvete Qerkezi, e ka lënë Kosovën bashkë me dy fëmijët e saj, për si që ka thënë, drejt një rrugë me shpresa të mëdha për një kapitull të ri e më të mirë në jetë. Ajo ka shkuar për të jetuar në Amerikë, bashkë me fëmijët e saj. Largimi nga Kosova e ka bërë të ditur vetë ajo me anë të një shkrimi emocionues në profilin e saj në Facebook. Ky është postimi i saj i plot. Ne të tre, drejt një rrugë të gjatë, drejt një rrugë me shpresa të mëdha për një kapitull të ri e më të mirë në jetën tonë. Jam e vetëdijshme deri në qiell se do të na mungoj ky vend me të mirat e të këqija që i ka. Në këto momente të ndjeshme dua t'i kujtoj vetëm të mirat që mi dha Kosova. Ky vend mua personalisht më ofroi shumë mundësi. Isha me fat që dita me i shfrytzu dhe realizu shumicën nga ato mundësi. Isha me fat që pata rreth meje njerëz të mirë që më ndihmuan dhe më mbështetën në realizimin e ëndrave të mia, në rrafshin profesional dhe jetës sime në përgjithësi. Krenoj me shoqërin që pata, u jam falenderuese, mirë njose, e kur nuk do t'i harroj. Isha e bekuar që u rrita dhe u edukova në këtë vend. Isha me fat që pata pran familjen time që më përkrau gjithandej kur pata nevoj. Më qëndruan afër dhe më dhuruan dashurin prindrore e familjare, pa të cilën zorse do t'arria. Sa e madhërishme qenë ka mbështetja e familjes, sa sublime qenë ka dashuria që ta dhuron familja, e tani të kësa pëndajem nga Kosova ime e dashur e po shkoj shumë larkë saj për të jetuar, nga zemra i shprej dëshirën time të pafundme se do ta vizitoj sër të më jepet mundësia. Këtë vend të dashur për mua nuk do ta lë të më mbetet pjesë e ëndrave të mia. Miq të dashur, ju kolegë të mi të respektuar, familja ime që më je zemra e shpirti im, e ti Kosova jone e dashur, ju pafsha të qeshur, të hareshëm, të gëzuar e duke lulzuar çdo ditë të lume.